se si jam iq, do t'kam ge për shakara iq. Jam zën me kunatën keq fare. Aman, se këto që thoni juve, bëjnë fëmijë dhe kujtojnë se vetëm këto marrin erën nga edukata. Po të më nesi rritën fëmijë tana, po. Apo, edukata këtyre. Edukat me ndërjush, edukat leshi, bazuar në gënjeshtra. Po rri, tashi, po rri se na e sodhën këtu. Do t'ja u them se qarë ndolli, se jam shumë e indignuar. Po, vetëm për këta arsye, ca unë këshu e dini ju. Mere me lafe, a pra, jo fare, unë qarë ndodhë në prak të shtëpisë, që më duhet mua ta tregoj jashtë. Po jam aq e indignuar ca do t'ja u them. Me vjen zonja mua që thoni ju edhe me thot, Lili, do ma mbash sa qupën se kam ca punë. Ta shë unë si njeri fjalë pak që jam, i thash mirë, do t'a mbaj edhe që për detyrën nuk ja kam. Ashtu dhe, e i ku zonja me la qupën mua, qupka filloj, teta Lili të regom një prallë, teta Lili të regom një prallë, teta Lili të regom. I thash aman të keqen se më dhem koka urë, i thash që do të regoj unë. Edhe ullë qupa, fillova unë. Na ishte një ere Hirusha. Hirusha i thashun jeton të me të njerëkën. Thashi njerëkë ashtë, e zemë fjalla vjen i thash, e laju tatë të teme dhe u martua me atë kolegen le zhverdhe, që pinin kafe djene pazari, i thashun po kjo i bje të jetë njerëka. Thashi i thash kjo njerëka kishte me vete edhe dy qupa, nga martesa e pari, thashun. Edhe kishte edhe i rushen, po, e, po, grua me mend tjetra, ore. Se nga që i kishte mësuar qupat me edukatët a mama, jo, i kishten që mos më merë një djem do si do. Jo, po nuk që djallë me para, mos u martoni. Edhe një ditë prej ditësh pare liu i qyteti që i bjet jetë princi, do me thënë. Kisha apur një lajmërim që iftonte të tërë qupat beqare të qytetit në një balo. Tashi, të themi të drejten njerë ka si kur e prishit ca punën këtu, e? Se qupave të veta i dha nejë kjo që të veni në balo. Ndërsa i rushës i tha, di gjo këtë ti qupi, tha. Me qënë dhe zë më qënë kokën nga më njëzi deri në darkë duke më folur për të ta me për të tatë, shko meri leja atyra atje ku janë që unë së të japi, tha. Dhe me thënë, a shi Hirusha si kishte, mojnë, që prindrit e Hirusha shizin sosur kishin vite, po nëjse që nuk mere mund me ata që kanë druar jetë, kështu që e kalojmë këtë temë. Edhe fillon kjo, meret betë, zonjë regulohet, i veshe dhe qupat, nërsa Hirusha si le njale me punë në shtëpi. Ikin këto në balo, ta shi këtu, filon edhe pika kryesore, që dërta një lafe kot ishin me. Po mesajji i prallës filon pikër ishtë tani. Që i rushja, u rebelua, tha do vete në balo, edhe do mos do, moj. Ska faj, që u mërzit të shkreta se ishte në moshë, kish vajtër të rato vjeqë këshin filuar, i kishin plasur puqërat nga hormonet, qëte për tjetra për burme. Ta shi këtu më pjeti mua, kjo qupe kunatës, me tha mua, qarë jash kjo, teta Lili, tha qarë do me thënë kjo? Po unë nga që nuk e kam për zakon, që t'i jap një edukate që nuk duhet, e t'i tregoj gjera që nuk u duhen, fëmive të botës i thash, pjetë të temë se ta shpjegona jo, ajte. Edhe filova me prallën. Vete i rushja, po, kur doli pe shtëpis që mos binte në syj nga komshin të doli zonjë, kjo e veshur këshu me roba si qishte. Sa në gjitë shkallët aty afer balos, një të veshur mini fundin. Thash, di gjo këtu, i thash, se mos rritesh e bën nga këto marifete, i thash se është turpë, që të dalilin ti. Me mirë dy datës ka aty të rinve, edhe shpëton nga kjo mua betë, se sa të rinë të të përflasin si që përfolën i rushën. Thashi, hymë një rushja në balo, që të të thejmë, po lanë mend me tërë dë njaja. Po do mos do se ishin mësuar nga kokë falare që e kishin parë të rjetën, na e pata ani me shalë për jashtë e me taka, më kupton? A zhi bëri që bëri i rushja aty, s'ti tregon do të e ta Lilit se si janë pun për mua. Po,
djek shumë e men të qupa, sa e pa njërë kën atje që po fillon të pomblit të raqet për tikur për shpi, me të katra kjo për para njërkës. Mirë po princi, që i rushja e kishuar deri të burimje si kishte edhe në ujë, ju vë tjetërës nga pas. Vrapa jo, vrap princi, vrapa jo, vrap princi. E që të bënde kjo të ashi një tja mare, o që këpucën janë sëllovi nga mrapa, bam, e o që e tjetërën edhe merë gjera e idhë që ta pengonte. Po princi, jo që nuk ndaloi, po një tja mare këpucën edhe e mbajti për adëne. Më tha mua kjo Tetalini, Tetalini, çfarë është atë mëja? I thash, dëgjo Tetalinin, çdo aromë është unike. Kështu që princi i thash, do t'a gjente i rushen pas erës, i thash, si qenë më erë. Tani, kjo qupka i kish vetër e kështë të reguar ku natë të stime të tëra që kisha thënu, si që a thashë. E të më vjen zonja mua, tha, o, tha, Lili, tha, i ke mësuar qupës ti. Qëra që nuk duen, filloj të ullurin të pëdale me qupi, thash, po që me vaj, mi thash është që tërë pralat për kalama janë si film me pull të kuqe. I thash, borë barda, i thash, fle me shtatë burë. Bukuroshja e fjetur, i thash, nga cmojt seksualisht në gjumë. Bisha e rëmben të bukurën, po që me faj im është? Po jo, me qupi, thash, luno, as nuk mere me lave, as jo, i thash, unë them vetëm të vërtetën. Edhe e vërteta është kjo, daqë të djegi, thashë daqë kjo. Kjo ishte. Ajde, miru pafshim, tashin atë e mi, që nuk kam nge. Miru pafshim.